Mbledhja e dytë e bordit menaxhues të operacionit ndërkombëtar të monitorimit mbahet vetëm 40 datorë para se vëzhguesi ndërkombëtar të publikojë rekomandimet për kandidatët që do të bëjnë vettingun. Shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Genoveva Ruiz Calavera, ka qenë pjesë e kësaj mbledhje, e po ashtu edhe ambasadori amerikan Donald Liu e ambasadoria e BE-s Romana Vlautin. Kjo mbledhje e bordit bëhet në kulmin e debatit mes ministrit të drejtësisë Petrit Vasili dhe Brukselit për kushtetutshmërinë e kësaj strukture të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Më herët shefja UNM-s Calavera, e cila është një herësh edhe drejtoresh për Ballkanin Perëndimor, me drejtorinë e zgjerimit në Komisionin Evropian ka zhvilluar edhe një takim me ambasadorët e vendeve anëtare të BE-s, ku mësohet se është diskutuar dhe situata politike në vend. Si pas kushtetutës vëzhguesi ndërkombëtar ka në faderi të premten për të publikuar një list me rekomandime për kandidatës për organet e vetingut. Më pas, dy listat e avokatit të popullit dhe lista e UNM-s dërgohen në parlament për të votuar përfundimisht njerëzit që do të bëjnë vetingut. Por duket e vështirë që deri atëherë të zgjidhet ngërçi i krijuar për shkak të bojkotit të parlamentit nga ana e opozitës.